Në këtë kënd të hapësirës së intervistës do të bëjmë një rezume të përgjithshme të asaj çfarë ka ndodhur në Itali gjatë këtyre 24 orëve. 601 viktima në 24 orë. Numri i përgjithshëm i viktimave është 6077, ndërsa të infektuar në total 63927, ndërta të shëruar 7432 dhe dita e sotme, pra vetëm në 24 orët e fundit, janë 408 pacient të shëruar. Pa diskutim që ne do të diskutojmë çfarë ka ndodhur dhe cili është piku. A jemi në zonën e pikut në Itali apo pritet të kemi një tjetër valë të pacientëve të identifikuar me koronavirus? Do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë me mjekun kirurg zotin Mjeku Troci. Mirëmbrëma, faleminderit që jemi së bashku në këtë komunikim në Ora News. Mirëmbrëma. Si kundër e tham, pra një rezume të përgjithshme 601 viktima, doktor, duket se ka një ulje të ndjeshme të viktimave në Itali, por përsëri mbetet në shifrat të frikshme. Çfarë po ndodh, si është situata në Itali? Vërtet, situata, siç e dini, siç e thatë edhe ju, në fatmirësisht në 2 ditët e fundit, ngjitjet me raste të reja dhe numri i të vdekur dhe viktimave, edhe pse është shumë i lartë, është ullur, nuk do të thot asgjë për momentin. Ne shpresojmë, shikojmë atë dritën në fund tunelit, po shumë shpejt dhe nuk do të jemi të përshpejtuar për të dhënë analizën e fundit. Duhet ta dimë që këto dhëna që kemi tani janë referuar masave që janë marrë 2 javë përpara. Në periudhën e fundit në Itali janë marrë masa edhe më shtrënguese dhe më të rrepta, dhe shpresojmë që këto masa e kanë ndalur pak atë valën e infektimit të personave dhe të ullë në mënyrë tillë që të ullë atë stresin që sistemi sanitar, siç e dini Lombard, që është tani po përcillet në mediat e gjithë botës, është në krizë, edhe sepse ne jemi shumë elastik, po mundohemi të rezistojmë, por situata mbetet tragjike. Duke pasur parasysh se kemi një numër të madh pacientë që janë në terapi intensive. Edhe pse numri është rritur nga 5.000 që ka pas Italia në gjendje, është arritur deri në 8.000, thotë diçka shumë e rëndësishme e bërë në pak kohë. Kjo tregon edhe elasticitetin se si ka reaguar sistemi shëndetësor në Itali. Po, dhe referuar edhe ndihmave të fundit të mbritura edhe nga Rusia, do të jenë këto pa diskutim një ndihmë e jashtëzakonshme dhe për sistemin shëndetësor dhe për stafin mjekësor që ndodhen në frontin e parë të luftës kundër koronavirusit, por a do të jenë efektive këto masa dhe këto ndihma ndoshta për të minimizuar numrin e viktimave? Atëherë në këtë moment të vështirë jo për Italinë, por për gjithë globin, mund të themi çdo gjest solidariteti është një pritur. Kështu që çdo ndihmë që arrin nga vende të tjera që të leje të paktën personelin sanitar që po bëjmë turne që janë që s'kan orare pafund, duhet një ripërtritje, duhet të kemi parasysh edhe një numër shumë i lartë i personelit sanitar, mjek, infermier, janë të infektuar, kështu që detyrohen të tërhiqen nga kjo betejë. Ne kemi nevojë në spitalin tim, nuk ka më figura profile të ndryshme që bëjnë punën e merren me COVID, që ka qenë trajtim në vazhdim në spital, derisa çdo repart është transformuar komplet në repart COVID. Kështu që kemi personel që janë kirurg, janë ortoped, janë urolog, që merren duke ndjekur pacientë që kanë COVID, si diskutohet ato që kanë nevojë jo për reanimacion, sepse aty kanë nevojë për një specializim të lartë që janë reanimatorët, por duke ndihmuar në mënyrë të tillë peshën që kemi me pacientët që janë më pak simptomatik, që quhen pauci simptomatici, domethënë që kanë simptomatik më të ulët, po kanë nevojë për ndihmë shëndetësore, duke ditur që në Itali më shumë se 21 persona që janë infektuar me COVID ndiqen në territor. Ajo që po bëhet është që të implementojmë ndihmën e mjekëve në territor. Po, e ndërsa trajtimi, terapia intensive, kombinimi cila medikamenteve po bëhet, sipas protokollit të OBSH-s? OBSH-ja ka protokollet që sugjeron për të gjithë vendet e botës. Në spitalin tim ka shumë protokolle,
Janë dy protokollet që janë më të, si më themi, që më duket sikur kanë efikasitet, por më shpejt që të themi, një vepron në atë që quhet ndalja e asaj tempestës të citokinet, procesit inflamator që jep në një fazë smundja, ul nivelin e inflamacionit, vepron është një ilaç që quhet Tocilizumab, që vepron direkt në interleukinën 6, që është diçka që virusi e përdor për të dhënë një sistemi imunitar jon nuk e sheh më diçka si self, si diçka mike, po sulmon edhe mushkërinë. Kjo është një fazë me cilën ne mund të reagojmë, por nuk reagon kundër virusit. Protokolli tjetër është një ilaç që është përdorur për SARS-CoV 2002, që quhet Remdesivir. Ky ndihmon në uljen e ripërtëritjes të virusit. Ky vepron direkt në virus, po jo në procesin inflamator. Që edhe kur do të përdoret ky ilaç është shumë e vështirë, se do të bëhen ca dozazh të interleukinës 6 dhe duhet të ndjeket pacienti orë pasore në terapi intensive. Këtu po flasim për pacientët që janë në gjendje kritike. Pastaj ka dhe protokolle për pacientët që janë pak simptomatiċi, që kanë pak simptomatologji, janë përdoren ilaçe të ndryshme. Një më i përdorur është ai që si dini edhe ju, hidroksiklorokina ose klorokina që njihet në Shqipëri, që është një ilaç që përdoret si për forma traumatizmale, si për persone e malarjes, ku thuhet që ka një efekt bashkë me ilaçet e tjera. Ka shumë protokolle, po shumë shpejt që të themi që ky është më i mirë se ky, pasi duhet kemi parasysh edhe gjendjen e ilaçit, se jo ilaçi gjendje. Për shembull, ai që përdoret për virusin ne importojmë direkt nga Amerika, kurse ilaçi tjetër që është hidroksiklorokina, është ilaç që përdoret në tërë botën, është edhe më i gjendshëm. Po, dhe si ka qenë reagimi i pacientëve në kombinimin e këtyre mjekimeve? Pra, vetë mjekës, vetë ju, a keni parë se mund të ishin efektiv në një përmirësim të konsiderueshëm të gjendjes shëndetësore të pacientëve? Në disa raste ka efikasitet, funksionon, ka përmirësim, jo në 100% të rasteve, se ka shumë faktorë që janë në fushë të moment, por në disa raste është pozitive. Pastaj që të bëhet statistika dhe të thuhet me efikasiteti është diçka që ky ilaç mund të përdorë dhe nuk ka efekte anësore, se duhet të kemi parasysh se çdo ilaç ka efekte anësore. Ne gjëja e parë që primo non nocere, thuhet gjëja e parë është të mos bëjmë më keq pacientit, po ta ndihmojmë, kështu që duhet të jemi të sigurt edhe në përdorimin e ilaçeve që kemi. Përdoren në protokoll dhe në spitale. Doktor, është shumë e rëndësishme marrja e masave, qoftë nga ana e instancave shtetërore, por edhe e vetë qytetarëve, solidarizimi, ndërgjegjësimi. Do doja, nuk e di nëse keni patur mundësi të ndiqni pra çfarë është shoqëruar edhe këtu në Shqipëri masa që janë marrë. Sipas jush, apo menaxhohet mirë situata në Shqipëri në luftën kundër koronavirusit? Lufta kundër koronavirusit, siç e ka thënë edhe BSH-ja, është vetë izolimi, distancimi shoqëror. Çdo shtet ka marrë masa të ndryshme në bazë të pozicionit politik, të kulturës dhe të fuqisë ekonomike. Siç e dini, jo të gjithë fillimi ishin të njëjtë në marrjen e masave. Marrja e masave është vetëm armë që kemi, ne po e përsërishim, është mantra që e dëgjojmë her pas here këtë. E din që nga i vogli deri te i madhi që distancimi shoqëror është gjëja më kryesore, është vetëm armë që kemi për të ndaluar këtë valën e famshme, tani kurvat janë publike, njohin të gjithë. Besoj se e vetëm armë për momentin derisa ne të arrijmë të gjejmë diçka që është vërtet efikase kundër virusit, ose virusi të vetë eliminohet, siç ndodhi në Wuhan. Në Wuhan nuk mund të themi se Wuhan ishte një rast eklatant, sepse masat ishin shumë drastike, nuk e di se në vendet e tjera mund të merren masa kaq të forta, po janë masa që funksionuan. Vetë distancimi, izolimi është gjëja kryesore që mund të bëjmë, larja e shpeshtë të duarve, sepse duhet të kujtojmë se virusi transmetohet shumë edhe në mënyrë indirekte, jo direkt, thjesht nga personi në person, po edhe ku një person depoziton në virusin, ne mund ta prekim dhe me anë të dorës tonë mund ta çojmë te goja, te syri, te hunda dhe bëjmë ne vetë ato transmetuesit të virusit, sepse siç e dim virusit nuk kanë këmbë, nuk ecin, jemi ne që e transmetojmë. Kështu që duhet të
Izolohemi dhe t'i ndjekim rreptësisht masat që merren nga çdo shet dhe në çdo mënyrë të mundshme që ka çdo shtet. Atëherë, faleminderit doktorit për lidhjen së bashku.